Mirëmëngjes, mirë se vini. Natja, mirë dhe ju përshëndes me bezë dhe shpresë që shpresoj që këtë mëngjes t'ju gjej shëndosh dhe mirë dhe ju përshëndes me një urim të bukur nga Ulqini Florini që të rikthehen shqiptarët të vit na vizitojnë dhe gëzuar vitin e ri po ashtu në këtë vit në këtë janar të ftohet, por ja dhe me lajme pra të pasur. Tani, e fillojmë nga lajmi jo dhe aq i mirë. Ju mbiemrin e keni flamuri dhe duket se pikërisht flamuri ka ndikuar, të paktën është një nga pistat që ka shkaktuar atë situatë të pakëndshme ku janë rrezikuar seriozisht dhe janë sulmuar, janë goditur bashkombasit tan, bashkëqytetarët tan. Çfarë nuk di mende sa i takon asaj ngjarje? Tani kështu, si pas raporteve të medjeve malazeze, nga informata e qunave, dhe më thënë të tre, kanë pasur të kalëzimin po thuaj se të njëjtë. Nuk kanë bë asë një provokim, kanë qenë më një pik interesante, i shumë, dhe më thënë, pik që frekventohet nga shqiptarët kur do të lëvizin nga Kroacia, ishte pjesa e trajektit kur ato e marin nga afër Kotori, që quhet Kamenari Lepetane, do më thënë, dhe këtu e bëjnë përmëshku në Herceg-Novi, dhe pikrisht aty, edhe pse qunat i kishin autoveturën, apo mjetin, automjetin e kishin me targa Gjermane, kishin një flamur të vogël shqiptar, i cili i pengoj. Tani, Flavio, dua t'ju tregoj vetëm prapavine kësa ngjarje. Për moment, qyteti i Herceg-Novit, që ishë qytet bregdetar, ishë qytet i ullheqër pothuajse në 10 vitet e fundit nga një koalicion pro-serb dhe ka shumë dhe më thënë qasje negative ndaj shqiptarve dhe jo vetëm shqiptarve, po ndaj edhe malazezve vetë. Dhe më thënë ishë një shumic pro-serbe e Herceg-Novit e cila ka një urrejtje të jashtëzakonshme nga çdo komsi që nuk i përket dhe më thënë kombit serb dhe si atil mu pikrisht, kjo nuk ishte nëzitje, po ishte faktikisht dhe shka që këta quna bëjnë në bazët të regull që shantazhoj njerëzi që kanë ndoshta dhe targa të huaja, por jo vetëm edhe shqiptare, por edhe kroate ndoshta edhe të nacionaliteteve që ato nuk i dojnë. Do më thënë, kjo ishte vetëm si një shkak, si një nëzitje, por faktikisht urejtje ishë qysh më herë. Do më thënë, kjo urejtje ka shumë vite që ishte, më thënë, ishte nëzit nga politicientët, sa do herë që kanë deshtur që ta fitojnë zgjedhjet e veta, gjithmonë gjokeri kryesor kanë qenë shqiptarët. Kudos janë, nga kjo anë e kufinit apo nga jo anë e kufinit. Do të thënë, gjithmonë çështja e shqiptarëve ishte nxitur si çështje kyçe që ky lobit bëhet një dhe ky lobit fitojnë vota pikrisht kundrejt urrejtjes dhe shovinizmit të shpallur kundrejt shqiptarëve. Edhe ndryshe, zoti Flamuri, me bazë diskriminimi, por edhe çështje politike gjithashtu, apo jo? Domos, ishte me të vërtet kyçi gjithmonë ishte politika. Politicienët gjithmonë kur do të bëjnë nxitje, do të thënë nxitje për votimin e votave, sidomos të lobit pro-serb, i cili do të thënë ashtu edhe erdhi para 3 viteve në fuqi në Malin e Zi, a i të më thënë pikrisht të lufton për këto votat të këtyre qunave të cilët e nëzisin këte nacionalizm urejtjes, apo duhet të thëmë shovinizm urejtjes, nda i shqiptarëve, po kjo nuk ishtë nga sot. Të më thënë shqiptarët kemi pasur, mu në këte program kemi pasur problemin kur një ish diplomat shqiptar u maltretuan nga zyrtarë shqiptarë në mu në kufirin Muriqan Sukobin, që dhe më thënë ishte pa kuptueshme, dhe më thënë ishte pa kuptueshme që në shekull 21, një shqiptar i Shqipëris, i cili len lek shumë të mira në Maldzi, dhe më thënë ne kemi shqiptarët i cilit janë turistat nëmër një në vendet si Kolashini, ku ishte vende i njoftur për skim, kemi shqiptarët që janë pothuaj se musafirët e regull për 10 vitet e fundit në qytetin e Budvës, dhe më thënë janë ata shqiptarë që e derdhin lekun e vetë në turizmin e Malizi, kurse këj Malizi nuk mundet t'i marrë në brojtje. Edhe pse duha të ceki një, dhe më thënë, lajmi mirë, sepse
ministri Sharanovic, që është ministri punët breshme i Malit Zi, thasë që i kemi tre vetë i kanë identifiku që janë ishin dhunësit e shqiptarve, dhe kjo ishte, do më thëmë, për tu përgëzuar. Por sa do të bëhet që këto njerëzat të procesohen nga ana ligjore, kjo ishte pyetja kyçe, dhe pyetja kyçe ende dohet mbesin pse shqiptarët janë të heshtur, ku i kemi, do më thëmë, çështjet kyçe të shtetit shqiptar që të bëjnë një akt diplomatik që më të vërtet këto çunat i marrin mbrojtje, dhe kudo, do më thëmë, çdo shqiptar meriton mbrojtjen vet, si ne në Malzi, që shteti jam e ka me detyrë të na mbrojnë, po ashtu edhe shqiptarët që janë shtetasi të Shqipërisë. Kjo është domethënë e palejueshme që këto djalmoshra domethënë do të kalojnë vitin e ri apo festat e pas vitit të ri si duhet, vetëm puna se janë shqiptar, vetëm puna një flamurit, puna flamurit kuqezi i cili kanë derdhur gjak me qindra vite shqiptare dhe janë me të vërtet krenar për një flamur, nuk kemi kundrejt asnjë kombit, nuk tregom domethënë racizëm. Domethënë shqiptarët se kanë gjenetikën e vet ta kemi racizmin kundrejt dikujt tjetër, vetëm se ishin një flamur të vogël i domethënë i vrau syrin këtyre çunave që nuk do t'i quaj çuna, por janë njerëz të rritur, por flitet pikërisht për tet të atill, sipas disa gjasave kishin si gjoja uniforma, por kjo mbetet në pyetje edhe pse policia malezisht duke bërë tentativ se kjo ishte çështje një kacafytje rreth komunikacionit. Domethënë pikërisht këtu do doja të ndaleshim zotë flamuri. Një nga hilet, le të themi, që përgjithsisht tentohet në aspektin publik për të justifikuar disa ngjarje që kanë prapa vit tjetër, është pikërisht justifikimi i sherrit momentit dhe dihet që nëse flet për konflikt në komunikacion, sherr trafiku në perceptimin publik krijohet ideja se janë sharr palët me njëri tjetrin, pra janë barazvlefshëm fajtor, thjesht ata ishin më shumë, këta më pak.